Zhvillimi i sektorit të agroturizmit mbetet një nga prioritetet e qeverisë shqiptare për vitin 2024. Në turin e takimeve që Ministria e Bujqësisë Ani Ladenaj dhe Ministria e Turizmit Mirela Kumbaro ka ndërmarrë në të gjithë vendin, u ndalën edhe në qytetin e Gjirokastrës, ku u takuan me përfaqësues të këtij sektori që zhvillojnë aktivitetin e tyre në këtë qark dhe prezantuan strategjinë e qeverisë. Me këtë strategji, u shpreh Ministri Ladenaj, synojmë që në dy vitet e ardhshme të vendosim themelet e këtij biznesi, i cili sot është në hapat e para. Një agroturizëm realizon më së miri kohezionin mes bujqësisë dhe turizmit duke realizuar që punohet 11 hektar tok, ai bashkimi operatorëve që ne flasim e bën vetë agroturizmi duke kërkuar lëndën e parë për produktet e tij me shijen unike që sapo tham, dhe 20 familje plus 9 punonjës. Pra, o mendojmë që është një nga pilarët kryesor për zhvilluar edhe dakordsin mes nesh në një marrëdhënie biznesi. Agroturizmi është pika lisë e shumë elementëve. Bujqësia dhe turizmi si dy sektor shumë të rëndësishëm për ekonominë e vendit tonë, por që janë dhe të ndërlidhur me njëri tjetrin, për ministren e turizmit Mirela Kumbaro, do t'i sigurojnë vendit tonë turizmin e qëndrueshëm. Sipas saj, numri i lartë i turistëve që vizituan vendin tonë gjatë 2023-shit kërkon një strategji të mirëfillt nga ana e qeverisë. Nëse ne nuk i përgjigjemi si qeverisje me politikbërje, me një strategji që ta dim çfarë hapash duhet bëjmë, me mbështetje, me promovim, me bashkimin e dy sektorëve më të rëndësishëm që ka ekonomia e Shqipërisë, bujqësia dhe turizmi, po ecën realiteti i zhvillimit agroturistik shpejt, por po na siguron dhe atë që ne kemi të rëndësishme, turizmin e qëndrueshëm. Bashkëpunimi i këtyre dy sektorve, i bujqësisë dhe turizmit, do të sjellë rritje në punësim të banorëve të këtyre zonave dhe të ardhurat më të larta. Aktualisht në vendin tonë janë 230 biznese agroturizmi, ndërkohë që qeveria shqiptare parashikon që deri në vitin 2030 ky numër të shkojë në 1000 të tillë.